E ose ashtu, ne zgjodhëm në vend... 700 milion dolar dhe ju heshtët. Pikrisht pra, pikrisht, kjo është. Po kjo është, heshtët, heshtët ju, po kjo është. Jo, nuk heshtët, jo, mos gënje. Po, mos gënje ku e keni komisionin e timor? Mos kërko falje. Mos gënje kërko falje. Si më deklaruat do bërit komision? Një sekund tani. Tani, mos gënje. Komision e timor, bëm tre komision e timore dhe të treja i blokoj mazhoranca. Komisionet e timor u këthyë në alibi. U quen dosjet dhe dosjet janë atjet plurosura. Nuk funksionon asgjë, gjithçka është në dorë të Edi Ramës. Ekonomia është në dorë të Edi Ramës. Prokuroria është në dorë të Edi Ramës. Gjykatat janë në dorë të Edi Ramës. Herë në fundit që kam qenë ulur këtu në këtë karrike, të nxorra fotot e Durim Keçit. Po. Kriminalit që kërkoi për ekstradim në Itali. Apo jo? Po. Dhe të thash, ja ku është dhe nuk arrestohet sepse e mbron Edi Rama. Dhe i ka dhënë fjalën që nuk ka bir ashtu e ashtu të ekstradojtë në Itali. Sot Edi Rama, të vetmin premtim që mban, e mban me kriminalët. Sot e liroi Edi Rama. E arrestoi një ditë pasi u kthye, apo gjatkohës ishte në vizitë zyrtare në Itali, dhe ja mbathi për në Zvicër, në hotelet të luksit Davosit, dhe Durim Keçin e liroi. Pse? Sepse mazhoranca ti është mazhoranca Durim Keçit. Është mazhoranca Shullazit. Është mazhoranca Bilave. Nuk bëhet. Jo, ma jo, komisione parlamentare nuk funksionojnë. Parlamenti është këtu në strat. Çfarë do bëni ju pastaj? Ja, edhe po gjigje. Do bëni pushkën dinë malin. Po jo, si do bëni? Si? Dura pra, mos bërtit. Edhe po gjigje. Po jo, se pyetja që vjen nga opozitës, si do reagojnë?